Pra 3.000 euro doni ju t'i rrisni pagat vetes në muaj me një vendim gjykate. Ku jeni ju këtu? Ku jeni ju këtu? Qa kërkoni ju? Dhe në ndërkohë, ajo që e bën edhe më serioze këtë situatë është se pagat tuaja janë paga më të larta, goxha më të larta se në rajon, se në Maqedoninë e Veriut, se në Malezi, dhe janë paga të barabarta me gjykatësit në një vend të Bashkimit Evropian, siç është Greqia. Sot që flasim aktualisht, ju i keni pagat sa në Greqi, dhe ju doni t'i rrisni me nga 2.000-3.000 euro në muaj, në emër të çfarë? Ju thoni në emër të ligjit dhe kushtetutës? Kjo është e pavërtet. Nuk ka ligj dhe nuk ka kushtetutë që ju jep juve këtë të drejtë dhe nuk është e shkruar asgjë kundi. Dhe kur ju thoni ne nuk mund të heshtim përballë përballjes kryeministrore, për çfarë përballje e keni ju fjalën? Për cilën përballje? Për cilën përballje kryeministrore, publike dhe mediatike tërësisht histerike, si guxoni ju të vendosni etiketime të tilla duke qenë arbitra, duke qenë përfaqësues një pushteti i cili duhet të hesht në publik dhe duhet t'jap vendime në sallën e gjyqit midis palësh. Dhe palë në gjyq jemi të gjithë përveç jush. Ju jeni ata që gjykoni për të gjithë dhe duhet garantoni barazi përpara ligjit të gjithëve.